është ndër të paktat kala në Shqipëri në të cilën mbanohet. Kalaja e Drishtit, pjesë e njësisë administrative postrim në bashkinë Shkodër, gjendet një kodër 800 metër të lartë. Momentalisht aty jetojnë më pak se 10 familje sepse pjesa tjetër është shpërngulur. Investimi I bërë kohët të fundit për rrugën e Kalas, por edhe ndërtimi I muzeumit brenda mureve të saj, u ka dhënë shpresë banorve që jetojnë atje se do të ketë një rritje të fluksit të vizitorëve, gjë që do të krijonte mundësi më të mira jetese nëpërmjet ndonjë aktiviteti tregtar. Lidhur me këtë, Fondi Shqiptar I Zhvillimit hartoi edhe një projekt për investimin në këtë zonë, që kishte synim rivitalizimin e zonës së Kalas së Drishtit, evidentimin dhe forcimin e gjurmëve historike, restaurimin dhe riedzimin e objekteve dhe hapësirave brenda Kalas, dhe kthimin e lagjës së banuar në gjendje funksionale dhe tërheqëse për turistët. Mirpo zbatimi I këtij projekti që u prezantua banorëve të zonës në shtator të vitit 2022 nuk ka nisur ende. Këto familje që kanë zgjedhur të jetojnë në këtë zonë me potencial për zhvillimin e turizmit vjojnë të përballen me sfida të ndryshme, ndërsa institucionet përkatëse nuk kanë marrë ende përsipër të zbatojnë një projekt që do të ndihmonte në zhvillimin social dhe ekonomik të zonës. Sot kur ka kaluar më shumë se një vit nga prezantimi I projektit përpara banorëve, duket se shpresat janë të pakta për realizimin e projektit të riedzimit dhe përmirësimit të vlerave të Kalas së Drishtit, ndërkohë që tashmë numri banorëve në këtë zonë vjen të ulet ditë ditës.